Sotumbajt mbledhja e tretë e rregullt e Asamblesë Komunale në Dragash. Pika e rëndë e ditës në këtë seancë ishte zgjedhja kryesuese të kuvendit, po ashtu edhe themelimi i komiteteve për komunitete dhe për politikë e financa. Seanca e sotme filloi me betimin e dy asambleistëve të rinje. Nga Partia Demokratike e Kosovës u betua Masal Nebiu, i cili është pjesë e legjislacionit pas tërheqjes së Shaban Shabanit nga posti i asambleistit, dhe nga subjekti politik YGP, Fesal Halilovic, ka bërë betimin për Asamblen Komunale të Dragashit. Pas betimit të këtyre dy asambleisteve, u zgjodh edhe komisioni pesantarësh për mirëmbajtjen e proceseve të votimit brenda kuvendit komunal. E pas kësaj nga kryesuesi i kuvendit, u kërkua edhe propozimi i kandidatëve potencial për kryesues të kuvendit. Subjekti me i madh me 9 ulse Partia Demokratike e Kosovës nuk propozoi as edhe një kandidat nga anët e saj, ndërsa nga koalicioni LDK vetëvendosje u propozua Uran Halimi. Ne si grup parlamentar bashkëpunim me vetëvendosjen me qëllim të marrëveshjes për funksionalizim të kuvendit, bashkarisht propozojmë Uran Halimi si kandidat për kuvendar të Komunës Dragashit. Po ashtu edhe grupet tjera, nga komunitetet dhe nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, nuk u propozuan ndonjë kandidat. Ndërsa deputeti nga PG, me kusht që Uran Halimi të ketë kundër kandidat, propozoi dy kandidat, por që asnjëri e as tjetri nuk pranuan të futen në garë. Në fillim asambleistja nga Vakat, e pastaj edhe asambleisti Samidin Gjeladini nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Përmëndet shumë, unë dhe në momentën e fundit kam qenë kandidat potencial. Dash momentën e fundit jam përhekë. Përëndaj që shpe e pojtë që të është jemi një pozicion pas, me një kandidat nuk shkonë kjo, duhet dy kandidat paqare. Mund dhe dhe një me përkon, me liqë lejo, ma shumë kandidat është ma demokratike, po pasë që Ani, që është u s'podin ti, në është e marrish më shumë vota. Se jam vlajsh me ta. Se ju, unë jam i bindur që ti do të marrish më shumë ti vota. Unë jam vlajsh me ta, e të ndoshta për në të kjetër për kaj përkësone tjera, fjallë, të për shumë vajam për një. Gjatë procesit të votimit, kishte edhe ankesa nga Dritona Ademi, pjesë e komisionit për votim, nga Partia Demokratike e Kosovës, i cili u ankua të kryesuesi i seancës, pasi që Qamil Koloni dhe Resul Fetahu nga radhët e LDK-s nuk vetuan në kabinë si të gjithë asambleistët të tjerë. Resul Fetahu. Pas numërimit të votave në krye të Asamblesë Komunale, me 10 vota kundër dhe 17 pro, Uran Halimi është zgjedhur kryesuesi i Asamblesë Komunale për një mandat 4 vjeçar. Falënderit zoti kryesues i kësaj seance, i nderuar kryetar i komunës, të nderuar kolegë delegat të kuvendit komunal, ju falënderoj për besimin e dhënë që ta kryesoj ansamblen në këtë mandat, duke besuar në bashkëpunim pa marrë parasysh partisë të cilës i takojmë. Apo e përfaqësim. Le të jetë ky një përfaqësim i dinjitetshëm ynë në të mirë të qytetarëve të Dragashit. Tash në bazë të ligjit për veçqeverisje lokale, ku në nenin 54 thuhet që zëvendës kryesuesi u takon komuniteteve, ftoj zëvendës kryesuesin në këtë rast të zotin Munir Jonuzi, i cili në bazë të votave më thonë i përket kjo pozitë. E kemi komitetin për politikë dhe finansat dhe e kemi komitetin për komunitet.